Kosovë ajo është e pritshme. Se po thua kanë qef, ha? Po qysh s'kanë qef ata, veç me rëndësi është me devalvu Kurtin gjithsesi, a pe han Kosova, a s'pe han Kosova. Zonja Peka, po, në qoftë se ka qef opozita në Kosovare, fatkeqësisht, kjo ideja provinciale për inati të resë më dek djali, e, a jo gjeneralisht kështu, nuk besoj që ka ngremje të veshë këtu mo. S'ka më ngremje të Situata veshë. është e qartë. Britania Jo, po, zoti Madhe, Kurti, zoti Kurti, Britania Blerim. Madhe, Jo, jo, pa marrë Blerim, parasysh Blerim. ka thot Trumpi. Britania Madhe, Zoti Franca, Gashi, a je Gjermania, përfaqësuesi i Kurtit Italia, këtu, apo- posaçërisht Italia, zonja Meloni. Po ta bëni Janë pyetje. aleat A je- natyral a je të përfaqësuesi Shteteve i Kurtit, Bashkuara të apo- Amerikës. Gjini po ta bëni Na- pyetje. Jo, veç Gashi, Britania. vetëm pak, vetëm pak, se Jo, Gjini- jo, Gji- jo, Gji- Gjini një pyetje tjetër. A je përfaqësuesi i Kurtit këtu apo Jo, ma sh... jo, unë nuk jam ti e përfaqësues i zotit eh, Jo, Ramush unë jam, Haradinaj unë jam, këtu. është e sigurt. Prandaj e ban këtë pyetje, të kuptoj. Po, po jo, se përgjigjen që e dha A po unë si faktikisht përfaqësues. Jo, vetëm pak. I Pret bre se i qytetarit zotria të o rëndom- Matoshi, pret le le Po, t'ja që ta dim përgjigjen. cilën një. opozicion, më thotë në cilën cilësi po flet. Po ai tash pozicion, unë në Ky është cilësitë në cilësinë e komentatorit, ky e ka komentatorit drejtën ta politik. thotë mendimin e Jo, vet. se Çka tash mënyra, është? mënyra Nuk është që përfaqësuesi sheh- i Mënyra, partie. Ja, a mënyra është subjektive, Mu është abstraksion, mu ato e ndërton ti. Jo, se kur e sulmon Po, opozitën- mu pagun, po more ti, unë e Se kom po duhet s'ka në opozitë që kanë qef e, Trumpit Jo, e për ngre- çfarë veshin opozita kuzhoni këto- janë në interes nacional. Është një, Një uh, partijak janë po krejt provincializëm, bashk, provincializëm. posaçërisht zoti Abdixhiku ë, edhe të tjerët janë në vit të interesave nacionale, nashta s'ka në fund. Do më thonë, nuk unë e çudita që Provincializëm është- s'ka na i me bo mos marrë m'ja ngre, Provincializëm- veshin Grenelli e, Kurtit, se qashtu pe bojnë, ka marrë Grenelli javën e ardhshme. A e po që është ai shoki i mbretit Charles III të Anglisë. Ai që kon parti ditëlindje. Tha, do ka marrë Grenelli, ka mi thonë qështu ka me apo si Zelenskit. Ai tjetri Anjeli kështu, krejt janë mediokra, janë uh, dashakqi, janë me vnerë e me helm, e me, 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 me krejt këqijat, janë shumë ult. Se me inatin që kanë me Kurtin, Jo, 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 s'është ata e mund ta vërtetë. kenë inatin Jo, politik. Kurti i ka me këta tjerë. Ku ku Mund me ta Kurti keni s'ka inatin. inati? Jo, jo, zoti Po, Kurti. nuk Kurti- është në rregull, Jo, dhe jo, s'është jo, interes jo, jo, nacional. jo, jo, Duhet mos e kalu ky inat. Kjo ego. E, a kemi dignitet ego. në përgjegja jo? Jo, qoftë Kjo është- mashtrim Ai publik. zotria është me Çka me thot? parti Qoftë politike. është e të Ajo është marrshme. Ajo opozitë. është jo si Do të parti. me Ajo është mendu, opozitë. jo, Ti me ma- komentu, Matoshi, si kjo e është parti? Jo, mo, si provincializëm. opozitë, Kur unë s'po mendoj- më intereson Jo, opozita. Po, provincializëm vetë është pesojnë kur ata, e s'pe tham unë. mendon- e Unë mendon stating se the obvious. Çka po opozita- thojnë ata çdo ditë, Jo, a din? Jo, Do kur edhe kush po po kajnë. Kur kush Ama po ama një një përgjigje, Unë një përgjigje deri tash jam- Gashi, një përgjigje Gashi e meriton edhe nga zoti Murtezaj. Thotë opozita i fërkojnë duart që Jo të Grenelli gjithë, një- edhe një pjesë.